Mua të dyja çiftet për mua janë dashurinë vete, që të dy janë çifte që kanë dashuri, të dyja janë çifte që janë bashkë tash njëri me tjetrin, vërtetuan publikut që janë bashkë, që kanë lidhje, që dashurohen etj etj. Për mua zgjasin sa më shumë. Sado që të zgjasin mjafton të jetë një histori shumë e bukur dhe një kujtim shumë i bukur për të dyja çiftet. Për mua dashuria të jetë pa kufishme, të jetë pafund, mos ketë barriera. Pastaj se si do jenë marrëdhëniet e tyre jashtë shtëpisë, kjo ngjelet për tu parë se sa do zgjasi. Kujtoj këtu lidhjen e Romeos edhe Hedit, e cila nuk zgjati shumë. Pavarësisht se publiku kishte këtë dëshirë shumë të madhe. Eglit edhe Gjestit, e cila nuk zgjati shumë. Por kemi shembullin tjetër, Luiz Kiara, që sot janë të martuar dhe kanë edhe një fëmijë, kështu që unë shpresoj shumë që këto marrëdhënie të përfundojnë si kjo marrëdhënie prallash, se realisht marrëdhënia e Luizit dhe Kiarës është një marrëdhënie prallash, është një histori e bukur prallore që njerëzit u dashuruan me personazhet, u dashuruan edhe janë të dashuruar me historinë e tyre. Fryti i kësaj dashurie është ky fëmijë që ka ardhur, kështu që shpresoj shumë që edhe çiftet e tjera të kenë fatin që Luiz Elli dhe Kiara Tito patën.